Nëse kam blokuar rrugën, pa tjetër që do të ngrihen akuzat për blokim të rrugëve dhe do të procedohen penalisht. Sigurisht kjo në gjitha rastet, kudo që ndodhë në përbot, aksionet të tila të mosbindjes civile, normalisht e para nuk organizohen nga parti politike që t'jemi qartë, organizohen nga po themi qytetarë që nuk janë të strukturuar në një parti politike. Në një vend normal, partit politike merren me politikën dhe mosbindjet civile i bëjnë qytetarët, por a jemi në një vend normal? Mendoj që në këto kushtet që ndodhet Shqipëria, në këto kushtet politike që ndodhet Shqipëria, nuk besoj që jemi një vend me një rrjedh normale politike. Aty ku ty të del që një deputeti i mazhorancës është, po themi, i komanduar nga krimi, nuk besoj që ka shumë vend për një vend normal. Aty ku ndodh një vrasje midis Tiranës, midis dy të miturve, dhe askush nuk man përgjegjësi, askush nuk ngren, po themi, në nivelin që siguria rendi publik në shkolla, cili është alarmi, nuk ngrihet nga njësitë që e kanë për detyrë për ta ngritë këtë alarm. Nuk po them që shoqëria civile po e ngren zërin, instancat të ndryshme të pjesës po themi që nuk është e atashuar me një anë politike që janë të shumë të apo e ngrinë zërin, por kjo nuk po mjafton dhe nuk po shohim që të ndërgjegjësohet edhe strukturat shtetërore të cilat e kanë për detyrë që të mbajnë rendin dhe sigurinë publike në kontroll dhe gjithashtu çështja e arsimit që është kaq sensitive në Shqipëri. Zoti Laska, ju falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë me Breaking dhe për gjitha shpjegimet që u dhatë në lidhje qoftë me ndërhyrjen e policisë në këtë protest, por edhe se si parashikohet se çfarë do të procedohet më tej në lidhje me protestuesit që janë shoqëruar gjatë protestës së radhës. Ndërkohë, do të shkojmë sërish në një lidhje me kolegen Gerjola Hate, ajo është pozicionuar pranë Sheshit Wilson, tashmë një segment i hapur, i zhbllokuar për mjetet, pas ndërhyrjes së policisë me gaz lëcielës, por edhe përdorimit të boteve me ujë. Dafina, të përshëndes, unë në fakt tashmë jam pozicionuar në afërsi të Bashkisë së Tiranës, ku vijon protesta e Partisë Demokratike, por gjithashtu dhe e Partisë së Lirisë, pranë meje është deputeti zoti Luan Baçi. Si e konsideroni deri më tani, si ka shkuar protesta? Ju jeni vetë dëshmitar të protestës, një tubim paqësor i njoftuar dhe i lajmëruar më së miri nga Partia Demokratike për gjithë vendet ku do të protestosh, dhe provokim i her pas hershëm i policisë duke ndërhyrë dhunshëm tek protestuesit, duke bërë vetë ata bllokimin e rrugës normalisht me forca të shumta policore, absolutisht duke u shpjeguar dhe argumentuar që tubimi është paqësor, është i njoftuar, e drejta e tubimit dhe absolutisht madje kemi qenë në vijat e bardha, ne jemi në kuadrin e mosbindjes civile, mendojnë se do na friksojnë, do na trembin. Keni qenë dëshmitar vetë, të paktën tek Sheshi Wilson, kur ne kemi qenë në mosbindjen tonë civile, po të e patëm mjetet të blinduara me ujë, me tymuse, me piper në sy të qytetarëve, deputetëve pa dallim. Pra është një sjellje dhunshme e policisë së pushtetit të Ramës, se kjo nuk quhet më polici e shtetit. Do të vijojë mosbindja civile në vim? Pa tjetër, ne jemi në mosbindje civile, qytetarët vendosin, do të jemi të herë pasershëm, nuk e di sa do të vazhdojmë sot, ditët që do të vejnë në vazhdim. Partia Demokratike ka thënë shumë qartë dhe shumë pastër, qeveri teknike, zgjedhjet lira e të ndershme, dhe pa tjetër, kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, duhet jetë në teren, duhet jetë në parlament të krye misionin dhe dyrën e vetë, se mbajt i burgosur politik pothuaj një vit tashmë në dhjetor. Ka pasur në fakt disa komente të cilat janë shfaqur në rjetë, sa i takon mosbindje civile, pse nuk e fillon një pari? Zoti Berisha duke thyer ndoshta masën e sigurisë arrest dhe shtëpi. To janë pyetje provokative, absolutisht diversion që bëjnë. Zoti Berisha në mosbindje civile është normalisht se ishte ai i pari që i tregoi SPAK-u dhe GJKK-s për mos të shkelur kushtetutën dhe mbrojti kushtetutën, prandaj është në atë situatë që është i burgosur politik prej një viti. Kështu që të gjithë sa janë këtu, antarë, simpatizantë, mbështetës, votu
fus, popull opozitar, janë dhe një përfaqësim i denjë i kryetarit Partisë Demokratike Zotit Berisha. Në fund fare ai është kryetari i Partisë Demokratike dhe të gjithë këtu jemi edhe në emër të atij. Duket sikur ka dhënë një ndryshim të qasjes së ndërkombëtarëve tashmë me dy rezolutat e fundit, si i konsideron? Patjetër, më në fund një pyetje e duhur, janë dy rezolutat e faktorit ndërkombëtar, deri dje na anatemonin shumë se faktori ndërkombëtar nuk ishte në mbështetje. Kemi dy rezoluta shumë të fuqishme, shumë të kthjellta, shumë të qarta për mbështetjen që jep Partinë Demokratike, por më shumë për atë çfarë miratoi në rezolutën e fundit PPE-ja, ku e quajti vërtet një regjim dhe pranoi që në Shqipëri nuk ka demokraci dhe ka të burgosur politik, siç është kryetari i Partisë Demokratike, siç është presidenti i Liris Zoti Meta, siç është kryetari i parlamentit Zoti Ervin Saliani, që është në burgun e Fierit i dënuar politik, dhe të gjithë dhunën dhe për dhunën që përdor kjo qeveri, kjo mazhorancë dhe ai kryeministër autokrat që mendon se do të ketë një mandat të katërt, duke manipuluar dhe duke uzurpuar të gjitha pushtetet. Duhet të harrojë një gjë të tillë. Qytetarët demokratë do të jenë në protestë, do të jenë mosbindje civile në mënyrë të vazhdueshme. Nuk ka asnjë hap mbrapa nga kjo. Ju falenderoj për kohën. Dafina, tashmë pjesa më e madhe e deputetëve të Partisë Demokratike dhe të Partisë Lirisë janë grumbulluar përpara Bashkisë së Tiranës, ku gjithashtu ndodhen edhe mbështetësit e këtyre dy forcave politike të qëndrueshëm në kërkesat e tyre sa i takon zgjidhjeve të lira dhe të ndershme, por gjithashtu edhe masave të arrestit të vendosura nga prokuroria e posaçme, të cilat, sikurse theksoi edhe zoti Baçi, konsiderohen burgosje politike nga ana e opozitës, dhe tashmë duket se ka dhënë një ndryshim të qasjes së faktorit ndërkombëtar ndaj opozitës shqiptare, të cilët shprehen se pasi e një opozite të fortë në Shqipëri do të jetë edhe një gur themeli për një demokraci të shëndetshme në vend. Tashmë ndodhemi pikërisht tek Bashkia e Tiranës, do të shohim në vim se si do të procedojë protesta e thirrur nga Partia Demokratike dhe poshtë dhe nga Partia e Lirisë. Janë deputetët Gazment Bardhi, Luan Baçi, Durata Çupi dhe një sër deputetësh të tjerë, të cilët janë pozicionuar pikërisht këtu. Deri më tani duhet thënë nga ana e protestuesve ka pasur një sjellje pajsore, nuk ka pasur përdorim të asnjë lëndë të rrezikshme, molotov apo lëndë të tilla, pra ka qenë një sjellje pajsore deri më tani, mund të themi. Dhe turma është larguar po. Me nuk kemi informacion se sa është numri protestuesve të shoqëruar. Në disa momente ne kemi përcjell edhe live përpjekjen e policisë për të shoqëruar protestues. Ka informacione që ka të tillë aktualisht në komisariat. Nuk e di nëse e ke të mundur të shkëpusësh një nga deputetët e Partisë Demokratike që janë edhe me formim juristi, ndoshta zonjën Çupi. Çfarë mbështetje do t'i japin atyre protestuesve të cilët janë shoqëruar gjatë ditës së sotme? Ndoshta deri në përfundim të këtij transmetimi ne do të kemi edhe numrin e saktë të protestuesve që tashmë janë në komisariat. Do të na duhet ta shkëpusim lidhje në fakt për të parë se ku ndodhet momentalisht deputetja Çupi dhe deputetja Çupi. Deputetja Çupi por edhe një tjetër nga radhët e Partisë Demokratike që janë në profesionin e tyre të parë si jurist. Mirë Geriola, të mirë presë sërish në lidhjen e radhës. Kujtojmë që protesta e Partisë Demokratike e thirrur prej saj, por edhe e mbështetur nga aleatët, ka nisur që në orën 17 e programuar për të bllokuar 5 segmente rrugore tek rrotullimi i Zogut të Zi, tek Sheshi Wilson, tek rruga Elbasanit, po ashtu tek Bashkia e Tiranës, rreth rrotullime dhe segmente të bllokuara, megjithatë duhet thënë që tek Zogu i Zi policia gjeti një mënyrë apo një strategji për të kufizuar, duke i pozicionuar në njërin prej skajeve dhe duke lënë qarkullimin të lirë, të paktën pas momentit, pas 30 minutave të para që nisi edhe protesta. Ne përcollëm edhe në pamje dhe raportimin e radhës Kristi Gongos që aty qarkullimi vijonte normalisht, teksa protesta në atë segment nuk është shoqëruar me fjalime të rastit, nuk ka pasur reagime dhe duke se protestuesit ishin në pritje në fakt edhe të njoftimit të mbylljes së kësaj proteste të ditës së sotme. E kemi sërish kolege Ngerola Hate në këtë momente me deputetin e Partisë Demokratike zonjën Durata Çupi. Ngerola, sërish linja për ty. Të përshëndes, Dafina, jam këtu me deputeten e Partisë Demokratike, zonjën Durata Çupi. Ka pasur disa shoqërime, raportohet deri më tani në komisariat, nga ana juaj si formimi juaj juridik, si e konsideroni këtë mas të marrë nga policia? Ajo që të duhet të ndoste është masa ndaj policisë. Një polici politike e përdorur nga pushteti, duke sulmuar protestusit, duke shantazhuar protestusit, duke ju hedhur gazet sjellës protestusve.
Protestuesit s'kan bërë asgjë, ishin drejtën e tyre kushtetuese, drejtën e tyre ligjore të protestojnë. Kanë njoftuar policinë nga ora 17 deri në orën 20 dhe ne si opozitë këtë të drejtë kemi të protestojmë, të denoncojmë. Mendon dhe nëse e mendon Edi Rama që ne do të qëndrojmë me kokulur, e ka gabim. Opozita është për të protestuar, ka njoftuar policinë e shtetit që ne do të protestojmë nga ora 17 deri në 20. Dhe ju e keni parë, ju keni qenë në pikën tjetër, tani na u bashkuat, por këtu unë jam këtu që në orën 16:30 dhe ende vazhdoj këtu. Policia është përdorur politikisht në mënyrën më të shëmtuar dhe në mënyrë të paligjshme. Ky është një shtet që nuk njeh ligjin, ky është një shtet që nuk njeh kushtetutën, ky është një shtet që njeh vetëm urdhrat politik të Edi Ramës dhe përdorimi politik i policisë është rasti më flagrant dhe më i shëmtuar në një vend demokratik. Një Shqipëri që pretendon të jetë pjesë e Bashkimit Evropian përdor policinë e shtetit kështu ndaj protestuesve, ndaj qytetarëve të tyre. Si do të vijoni për të mbrojtur protestuesit, pasi dhe zoti Berisha pak ditë më parë në një prononcim që pati bëri thirrje që të mos preken protestuesit e Partisë Demokratike? Është konfrontuar policia me protestuesit, është provokuar. Ne ishim, siç kishim njoftuar, brenda në pikat që kishim njoftuar policinë. Ju e patë, ndoshta edhe këto pika që keni qenë, por edhe këtu e ka transmetuar media juaj, policia në të gjitha anët shtynte me skafandra dhe me gaz gjatësjellës. Drejtuesi politik joni i Tiranës, zoti Kolliçi, është ndier keq. Kryetaria e Partisë Demokratike Degës 9 ka qenë shumë rënd nga gazi lotësjellës. Një zonjë 80 vjeçare që mediat e kanë transmetuar live, ishte një zonjë e moshuar 80 vjeçare që në shtroi policia nëpërmjet presionit të gazi lotësjellës, e cila ul dhe nuk ngrihej dot dhe ishte rënd. U njoftua ambulanca dhe nuk vinte ambulanca. Kam detur rreth 40 minuta një orë në zonja. Pra, është e pa menduar ose sigurisht jo ligjore dhe jo kushtetuese që të pengosh qytetarët protestojnë dhe nga ana tjetër ti edhe ti shoqërosh. Po ç'bën qytetarët? Ç'bën qytetarët? Ne s'bëm asgjë, ne ishim drejtën tonë protestës. Është era e parë në fakt, pasi Partia Demokratike ka mbajtur edhe më herët protesta të kësaj forme, por është era e parë që përdoret argumenti se një tubim i tillë do të bllokonte lëvizjen e lirë të qytetarëve. Si e komentoni këtë reagim politik? Që ka frikë opozitën, është një pushtet që ka frikë denoncimet e dhe protestën e opozitës. Si duhet pengojë drejta e protestës, është një drejt universale në një vend demokratik, është një drejt kushtetuese, është një drejt ligjore, po çfarë mendon Edi Rama që ne do të ulim kokën dhe do të nështrohemi? Po e ka gabim. Sa do, jo polici, jo në këtë nivel, po dy fishin dhe tre fishin e kësaj policie, ne do të kanë ketë përbalë, sepse ne jemi opozita e këti vëndi dhe ne do të duhet të qëndrojmë përbalë të pushtetit. Protesta sot do të përmbyllet këtu, apo do të vijohet edhe për para kryeministrisë? Deri në orën 20, unë besoj që jemi këtu, nuk di të them detaje tjera, nuk kemi njoftim tjetër. Kjo ka qenë protest e njoftuar, në cilët në 5 pika të Tiranës me protesta nga ora 17 deri në orën 20. Unë nuk mendoj që do të lëvizi, për shkak se po mbaron edhe afati. Unë mendoj që do të jemi korrekt edhe me qytetarët edhe me protestuesit me njoftimin. Ju falenderoj për kohën. Gjithë mirat. Mirë, Gerjola, faleminderit për lidhjen e radhës, informacionin e përcjell. Do të respektojnë, tha zonja Çupi, edhe orarin e njoftuar, pra pas orës 20 do të shpërndahet protesta, teksa nga ana tjetër e konsiderojnë si një mosbindje civile, çka shpesh po diskutohet nëse është një protestë e thjeshtë apo vërtet janë në mosbindje civile demokratët.